Qendrat e mbrojtjes së konsumatorëve në Gjermani kanë ngritur alarmin sepse në faqet online shiten produkte mallra të lira të cilat vijnë nga Kina, për shembull kufje 4 euro, atlete 6 euro apo ora inteligjente 16 euro. Në këto produkte alarmi është ngritur dhe shqetësimi shumë i madh sepse ka përbërës të cilët ndikojnë negativisht në shëndetin e njerëzit. Ne do të ndjekim një insert dhe më pas do të diskutojmë me ekspertët në studio. Ekspertët gjermanë japin alarmin për mallrat e lira nga Kina që ofrohen nga portalet online. Edhe pse çmimi i tyre është joshës, rezultatet e testeve të disa prej këtyre produkteve përshkruhen si tronditës. Analiza e kryer nga disa institute gjermane për mbrojtjen e konsumatorit tregojnë se ka firma online nga Kina të cilat jo vetëm tregtojnë mallra që janë të jashtëlidhshëm në BE, por edhe të rrezikshme. Për shembull, një nga tenxheret elektrike multifunksionale që u testua rezultoi se nuk kishte toksim për rrydhoj, mund të shkaktoj goditje elektrike. Në perin dhe kopsat e disa bluzave u pa se përmbanin substanca të dëmshme DPB. Doza e DPB-s që u gjetë gjatë analizave ishte 40 herë më e lartë se sa niveli maksimal i lejuar në Europë. Substanca e DPB shkakton çrregullime në nivelin e testosteronit tek meshkujt dhe tek femrat shtatzan ndikon në zhvillimin e fëmijës. Pak muaj më parë, ekzekutivi i BE-s i ka dërguar një kërkesë zyrtare për informacion, një faqe shumë të njohur kineze, si pjesë e kompetencave të tij të hetimit bazuar në aktin e shërbimeve digjitale. Një raport i vitit 2022 nga zyra e pronësisë intelektuale të BE-s dhe Europolit po kshuditë në përfundimin se produktet farmaceutike të falsifikuara qenë zhvendosur nga tregjet fizike në ato online, me një gamë gjithnjë e më të gjerë ilaçesh. Raporti theksonte se mallrat e falsifikuara dhe ato pirate që kishin hyrë në vendet e bllokut kapnin vlerën e 119 miliard eurove. Sot në jetë shqiptare do të flasim se sa të dëmshme janë këto mallra kineze dhe sa masive janë në vendin tonë. Jemi e zhvendosur në studion ndërkaq me panelin tjetër për të nisur diskutimin mbi këtë çështje shumë të ndjeshme. Ju prezantoj së pari me Adja Angjeli, ajo është trajnere shëndeti e certifikuar për shëndetin hormonal. Mirëse vjen Adja, kënaqësi. Ju prezantoj gjithashtu Granit Sokoli, drejtori ekzekutiv i Alert, Qendra për mbrojtjen e konsumatorit. Përshëndetje, mirëseerdhë. Faleminderit për fjalën. Faleminderit. Dhe është me ne Nerta Tushë, biologe, e cila gjithashtu prodhon produkte kozmetike në për një treg shumë të gjerë ndërkombëtar në Shqipëri, jo vetëm në Shqipëri, por në Amerikë edhe më gjerë. Marim shkas, faleminderit që jemi ne. Marim shkas nga inserti që ne transmetuam dhe disa kërkime dhe ulumtime që kanë bërë institutet të certifikuar në Gjermani për mbrojtjen e konsumatorëve, sipas të cilave rezulton që këto produkte janë jo vetëm të jashtëlidhshme, por edhe të dëmshme për shëndetin. Së pari, zoti Sokoli, sa të njohur jeni ju me këtë fakt? Çështja e tregtisë online fakt është kthyer një shqetësim mbarbotror dhe ne këtë e vuajmë edhe në Shqipëri çdo ditë, nëse do kishte disa institucione më kontrolluese dhe informuese për konsumatorin. Duhet ndajmë diçka tek inserti. Ne themi mallra kineze. Në fakt mallra kineze Kina prodhon markat më të mira në botë, prodhon cilësinë më të mirë në botë dhe cilësinë më të dobët në botë. Pra, ata të japin çfarë ti kërkon. Patjetër dhe për mua, të paktën personalisht, nuk është e re, kjo çfarë ishte në insert dhe publikimet e organizatave të mbrojtjes konsumatorit në Gjermani, sepse ne tashmë jemi një treg global ku informacioni është i gjithanshëm. Për shembull, pranë qendrës Alert, por edhe kolegëve të mi të tjerë, ne jemi të regjistruar dhe na vijnë çdo të premte raportet e RAPEX. RAPEX është sistemi njoftimi të shpejtë i Komisionit Evropian për produktet jo ushqimore. Ata kanë një ditë caktuar çdo të premte. Dhe në fakt, po të veshrej ato, ka një mori produktesh dhe jo vetëm kineze, po edhe prodhuar në BE, edhe prodhuar në vendet e lindjes, që janë edhe BE, po dhe Evropë kontinentale, të cilat paraqesin një rrezik vërtet shumë të madhë për konsumatorin. Ndryshe nga kontaminimet e ushqimit që ta japin efektin sot për sot apo sot për nesër, këto probleme ne nuk i vëmë re sot. As nesër, as fëmijët tanë, po mund të jenë mas 10 vjetësh, mas 20 vjetësh, çështja e fertilitetit për shembull. Kështu që rreziqet janë vërtet të mëdha. Janë rreziqet të mëdha nga, sigurisht themi Kina, sepse Kina ka prodhimin më të madh, ku nuk përfshihet vetëm vendet anëtare të BE-s, sepse të paktën ata japin alarme, marrin produkte, bëjnë analiza, por më të rrezikuarit jemi ne në Shqipëri, ku nuk kemi një filtr kontrollin doganës pari, sepse ti je detyruar të ndalosh
produkte që nuk janë të markuara CE, nuk janë konform rregullore të Bashkimit Evropian, je i detyruar ti analizosh edhe të tjera që janë CE, sepse në BE rezultojnë edhe produkte të markuara, produkte të prodhuara në Itali edhe në Francë, që rezultojnë me kimikate, me ftalate, me boron, për shembull bijut e tjera që janë metale të rënda, dhe ne nuk kemi një laborator. Ne nuk kemi sot një trup inspektuese që të dalë. Pra situata jemi tërësisht të pambrojtur. Ne jemi të pambrojtur, po sigurisht edhe konsumatorët gjermanë edhe të tjerë, sepse tregtia globale sot është jashtë kontrollit të institucioneve tregtia online, më falni. Po kur e ngre Gjermania si shqetësim këtë, imagjino pastaj se çfarë duhet të bëjmë. Për qenë sinqertë, për mos humbur kohë mikeve, për shkak ne që në si qendra alert, ne që në fund të vitit 2020, pavarësisht se gjithmonë bien gjërat në vesh të shurdhër, i kemi dërguar një kërkesë kryeministrit dhe institucioneve varësisë, që të marrin masa qoftë edhe drastike për rregullimin e tregut online, të tregtisë online. Të tregtosh online sot është e ligjshme, patjetër, po të tregtosh online sot është e ligjshme. Për shembull, zonja ka një adresë fikse, ka një dyqan fizik ose magazin, ka një NIPT, ka një web, ka një numër telefoni dhe ke ku adresohesh nëse problemi i ti, nëse produkti nuk vjen siç e ke porositur, nëse të shkakton probleme etj etj. Por janë diku rreth 3000 profile, jo faqe webe, por profile në rrjetet sociale, kryesisht Facebook dhe Instagram, të cilët shesin online. Pra kushdo nga ne tani mund të porositë 10 gjëra në AliExpress, në Kin, si ti doj vet, dhe i shesim. Dhe vetëm gjë që nuk llogarisim është cilësia e produktit. Po, dhe përveç tregtisë online e fundit, ne kemi tregjet tona. Unë në fund të dhjetorit në programin tim Alert televiziv, pa fare investigim, mjafton të shkosh në treg, të gjej një lodër, një kukull plastike fëmijë që nuk është CE, as nuk ka një etiketë të ngjitur, qoftë në produkt, qoftë në amballazh. Kur kemi të bëjmë me fëmijë, patjetër. Sepse është në duart e fëmijëve. Ne po flasim për kimikate, se pastaj rreziku nga produktet jo ushqimore. Ne kemi kozmetikën, ke shampo apo produktet e kozmetikës, kremra etj etj ose të higjienës, janë markat më të njohura në botë që ne kemi gjithë në shtëpi tona dhe rezultatet janë ngritur hipoteza se ka element kimik të dëmshëm. Dhe të vinë njoftime nga Komisioni Evropian që një X me numër loti, kuptohet jo gjithë prodhimi, që ka një X problem, një X kimikat të ndaluar, një X ftalat qoftë është produkt. Meqense përmendëm produktet kozmetike, zonja Tushe, çfarë problematikash shfaqen edhe dhe çfarë me çfarë përballemi ne çdo ditë me produktet? Atëherë, siç thave zoti Sokoli, më mbuloi në çdo pjesë, pra edhe te pjesa që kemi një konkurrencë të padrejtë, pra jemi ne që kemi një NIPT, kemi një laborator bazë, deklarojmë në Ministrinë tonë të Shëndetit produktet që krijojnë në Shqipëri, pavarësisht se nuk ka një rregullore fikse për ta ndjekur, ne kemi ndjekur rregulloren europiane për të dashur për të qenë sa më transparente dhe sa më të rregullt në tregun ton, dhe ka dhe ajo zgjedhja të cilët mund ta marrin nga AliExpressi apo një produkt i cili shitet online. Po çfarë ndodh me një produkt kozmetik, një buzëkuq, një fondatin që ne zgjedhim ta blejmë online? Gjëja më e shpejtë që mund të hasim është tek fondatinat, siç edhe ti the Elona, pjesa e akneve, pjesa e krimit të problemeve në lëkur. Por dytësorja është ajo shtatë zoti Sokoli që nuk mund të shikojmë diçka sot te kozmetika, nëse ne lajmi me një shampo me kimikate, por do ta shikojmë në vitet në vijim. Çfarë ndodh? Çfarë përmbajnë këto produkte kozmetike? Atëherë përmbajnë aciditete të ndryshme, përmbajnë konservante që nuk janë të lejushëm, një ser ingredientësh apo përbërësish që nga Europa ose nga Amerika janë në listën e produkteve të ndaluara, të ndaluara. Këto të gjitha hyjnë në Shqipëri pas një lloj problemi sepse ne nuk kemi një laborator, apo dhe konsumatori nuk e di fare se si të mbrohet, nuk ka hyrë ndonjëherë apo nuk ka njohuri mbi këta përbërës. Po janë të shkruar këta përbërës. Konsumatori nuk e di as në BE, në fakt është pak problem konsumatori vet. Duhet të jemi në shkruan këta përbërës sepse është një anë që konsumatori nuk ka informacion dhe në anën tjetër, nëse janë të shkruara. Sigurisht një produkt i ndaluar nuk mund të deklarohet në etiketë. Nuk shkruan etiketë, pra problemi është shumë më fal, e pyetja e fundit ndjes. Kush nga ne këtu e lexon etiketën e shampos apo të kremit apo të buzëkuqit apo të kolinozit? Kemi një ndonjëherë nëse ka paraben, nëse ka silikon, për vetë profesionin që kam. Por unë do doja që ta shikonin pak më gjërë se kaq. Domethënë duket sikur po e marrim dhe po e fusim problemin në një kuti të vogël, edhe po merremi vetëm me pjesën e produkteve, siç e tha edhe zotëria pak më përpara, me produktet që vijnë nga Kina, me produktet që janë të pa lejuara ose që kanë përmbajtje më të lartë të kësaj. Ose alarmi që mbeti Gjermania ishte pikërisht për këto. Po Gjermania në mendimin tim, në mendimin tim duhet të ngrej një problem që është më madhor se sa kaq. Që të gjitha produktet që ne përdorim, që nga këto veshjet që ne kemi veshur sot, që nga tapetet që kemi në shtëpi,
që nga kolinozi, shampot, kremrat e trupit, gjithë kozmetikat, çdo lloj gjëje tashmë në botën tonë moderne, përmban metale të rënda, përmban mikroplastik, e cila qëndron në trupin tonë nga 6 deri në 12 muaj, nuk arrin të eliminohet. Kështu që problemi është shumë gjërë se sa kaq. Domethënë, ne duhet të shqetësohemi për shëndetin tonë dhe pikërisht u mbuloi këtë pjesë, mbuloi pjesën e shëndetit holistik që quhet, dhe prandaj edhe kjo lloj le të themi këlloj profesioni ose këlloj zhanëri, ka marrë kaq shumë famë tashmë në botë, pikërisht sepse njerëzit janë të bombarduar me këto lloj kimikatesh, të cilat natyrisht që përkeqësojnë rënd shëndetin tonë. Po të shikoni ju shtimin e rasteve të infertilitetit si në Shqipëri, ashtu edhe në botë. Nëse shikojmë Infertility Index nga viti 1960 deri tani që po flasim, kemi përgjysmim të këtij fertiliteti. Pra, në qofë se ishim në nivelin 5, në 1960, aktualisht po i shkojmë nivelit 2. Alarmante. Alarmante. Në qofë se mua për shumë që më lidh puna me shumë klinika, ginekologjike, fertiliteti e më radhë, thonë që vajzat e reja, mosha 20-25 vjeç, nuk prodhojnë më vezë. Dhe të gjitha këto vinë pikërisht nga këto kimikate që ne po flasim. Vinë natyrisht nga ushqimi, sepse dhe në ushqim ndodhen mikroplastika të cilat vinë nga toka, etj, etj. Pra, mikroplastika është gjithandej. Është në ajër, por është në ajër, është në tokë, është në tokë, mund të eliminojmë dhe që zgjedhja jonë. Po, kështu që ne duhet të kujdesemi natyrisht që të zgjedhim produkte që janë të certifikuara bio, që janë të certifikuara organike, pra që përmbajnë minimumet e minimumit. Nuk është e vështirë, është thjesht të jesh të ndërgjegjësuar që dhe ndoshta edhe informuar. E informuar dhe ndërgjegjësuar të kush informacion. Kushtojnë kosto të lartë. E pra, kushtojnë pra kanë kosto të lartë, kështu që si të barë për përgjegjësi. Ajo është pastaj kosto benefit, ë, domethënë sepse shqiptarët për shembull harxojnë shumë për të bler një telefon të mirë. Po, për shembull un po ta shikoni këtë, është gjithë e bërë me bambu. Në krunda, e drejtë. Ah, kjo është e bërë në bambu, sepse ne mbajmë gjithë ditën celularin në dorë, mbajmë atë klofin 5 euro, 10 euro që e kemi marrë, ai është totalisht plastik. Dhe ne jemi tërë kohën me plastik në dorë. Ta shohim edhe një herë të lutem? E drejtojmë nga kamera. Nuk ka në Shqipëri se kjo, ose mos nuk po bëjmë reklam. Çfarë nuk ka në Shqipëri? Jo, nuk ka, unë kam bler online në një faqe që është. Prapë online, po si ke arritur të besosh faqes se cilat. Sepse kam parë kush e prodhon, ka një tabelë ingredientësh që përmban kjo, gjithë janë të gjithë ingredientë organik. Faqet serioze ofrojnë informacione të duhura për çdo produkt. Faqet kanë website të ndërtuara, ka me numra kontaktesh, adresa reale. Patjetër, dhe të certifikon përbërësit, çfarë ka kjo ndërkohë që ato kanë informacion transparent, pra në çdo lloj momenti konsumatori mund të kërkojë informacion dhe tek faqet tona online. Nëse nuk bindet për produktin e kozmetikës që do blej, pra normalisht mund të shkruaj për raportin e sigurisë, analizën, certifikatën, çdo lloj raporti është në dispozicion të konsumatorit në rast se e disponon kompania që e ka në rast, se nuk e disponon pastaj. Shkojmë te kjo pjesa që tham që ishte pjesa. Flasim për faqe serioze. Profilet që bëjnë kërdin në Shqipëri, duke shitur online, sigurisht nuk kanë asnjë informacion, nuk kanë asnjë numër telefoni. Dhe çdo konsumatori, nëse kostumi që keni ju, e porosit online të një profil, të vjen tjetër për tjetër masa e tjera, të vinë të vogla, ty nuk ta kthen kush më. Ky është problemi më i vogël. Ty nuk të përgjigjen e tjera. Flasim, nuk po flasim për risk pastaj. Ky është shqetësim më i vogël, po janë lek sepse ti atik e porositur. Kosto vetëm financiare, imagjinoni pastaj kosto të shëndetit. Nëse porosisim në AliExpress, për shembull, që është sigurisht faqe shumë e madhe dhe e njohur botërisht, ti sigurisht porosit ndash 2 euro, ndash 200 euro, dollar, që ata punojnë me dollar. Çështja është kur ti porosit një palë kputç ose atlete me qenë se keni, ai përveç numrit të këmbës, të thotë edhe gjatësinë. Sa ke gjatësinë këmbës? Ose ndryshe jo detyrimisht numri 43 është njësoj e gjatë. Po, e drejtë. Harkun e këmbës etj. Etj. Ose mangën për kostumet. Pra kuptohet që nga këto detaje që ke të bësh me një ty nuk të humbet gjë. Me faqe serioze. Ty nuk të humbet gjë. Nëse ne shkojmë në një profil në Facebook apo Instagram që ka vetëm 200 ndjekësa, dhe porositim një fshesë me korrent 160.000 lekë të vjetra që më kanë ndodhur mua që më kanë ardhur si ankesë. Të ndodhshmimi, një orë inteligjente thoshte 16 euro, thoshte diçka vele. Patjetër, 16 euro edhe 10 mund të ketë. Ka edhe 20 dollar orë. Nga AliExpress. Ose atlete 6 euro. Por sigurisht e di që ajo dollar, ajo orë, pavarësisht se ka një që me çfarë materiali mund të bëra ajo. Pavarësisht se ka një emër të gdhendur të një marke zviceriane që mund të kushtojë 100.000 euro, më e pakta. Po. Ajo është 20 dollar. Që këtu e di, ok, nuk po flasim për ingranazhin, nëse punon mirë apo jo.
Po ti që këtu e kuptojmë që ai rripi i tij mund të ketë probleme me kimikatë. Mendoj zoti Sokoli, rrethi i tij, rrethi i tij nuk mjafton që të jetë një faqe serioze duke parë në këto detajet dhe themi që kjo është faqe serioze. Nuk mjafton vetëm kjo për të parandaluar. Jo, më fal. Disa faqe, shikoj, disa faqe për shembull, në AliExpress ti blen nën Kinë, nën Singapore, nën Hong Kong e kujtim. Është grumbulluesi i produktit. Po. Që ti je kontakti me te. Sigur po i bëjmë reklam AliExpressit, por për ndërgjegjësuar njerëzit. Qartë. Dyqani ku ti drejtohesh, pra brenda këtij dyqani të madh ka dyqanin më thon drejtën sepse janë gjithë supermarketet këtu që ne përdorim, po që përdoren edhe në komunitetin evropian, madje edhe në Amerikë. Listi për ushqimet. Po ushqime, produkte kozmetike, çdo lloj gjëje, veshje. Shiten produkte kozmetike të cilat studim pas studimi ka analiza të tëra që janë të gjitha under investigation për kancer, për disruptor hormonal, për insulino resistance, për smundje inflamatore të gjitha lojeve, kështu që si e keni zgjidhur se që ka një shqetësim i madh. Problemi tek mallrat kineze që shiten off records, online, offline, domethënë është problemi te mallrat në përgjithësi, është cilësi shumë e dobët e mallrave. Madje edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një alarm shumë i madh, është një industri e tëra që quhet industria holistike që po tenton të marrë vend, aq sa mund t'i lënë, sepse pastaj futemi në për teori konspirative, për të ndërgjegjësuar njerëzit për këtë lloj gjëje. Kështu që ne do të shpjegojmë pak për shikuesit çfarë është kjo le të themi industria holistike, terapia holistike. Terapia holistike është janë le të themi është një këndvështrim që shikon njeriu si një i plot, si një i tërë. Pra, nuk mund të funksionojë njeriu vetëm me anë të një organi. Ne jemi mësuar me mjekësinë tradicionale që shkon të themi më dhëm stomaku. Mund të japi shenja stomaku, por nuk është të thënë që problemi është në stomak. Mund të jetë problemi i një nivelit të caktuar stresi, një traume të kaluar, një traume në fëmijëri që nuk është asimiluar etj. Për të parë kompleksitetin, është në kompleks pra trupi duhet parë i plot, mendje, shpirt dhe trup, nuk është vetëm një. Mirë, japim një mesazh të fundit edhe për të orientuar pak edhe publikun dhe konsumatorin për të bërë zgjedhjet e duhura sipas me ju zoti Sokoli. Sipas sigurisht konsumatorin do ishte e udhës dhe duhet ta bëj gjithmonë që tjeti prirur të lexoj, të humbasi pak më shumë kohë gjatë blerjeve të tij, shohi minimumi një afat përdorimi, sigurisht produktet jo ushqimore nuk është se kanë një afat, por pak në ushqimore, të lexojnë edhe pak etiketën e produktit, aty ku e kanë të mundur. Po. Nuk është gjithmonë faji konsumatorit. Faji konsumatorit është të drejtohen kur blejnë online aty ku e kanë të mundur të marrin gjithë informacionin e një produkti. Unë e kam bërë shpesh, i kam pyetur edhe për të provokuar unë para blej online në fakt. Po. Dhe i kam bërë shpesh dhe mos të profilet dhe sigurisht nuk të kthejnë përgjigjen e duhur, sidomos kur janë thot ilaç për prostatën, ilaç për atë, ilaç për veshkat e tjera dhe nuk të kthejnë përgjigje. Për një etiketë ku ta lexoj përbërësit, kush e ka prodhuar e tjerë. Pra këtë mund ta bëjnë edhe vetë konsumatorët. Ajo çfarë nuk mund bëjnë konsumatorët, duhet ta bëjnë institucionet shtetërore. Produkte flasim ato që kanë mundësi të detektojnë, që nuk janë të markuara CE, që nuk kanë dokumentacionin e shoqërues konform rregulloreve të Bashkimit Evropian për sigurinë e produkteve. Të mos i lejojnë spari të hynë në doganë. Megjithatë, mes shumë kontenerve import sigurisht do kalojnë edhe ato. Por të shtojnë kontrollet pastaj në dyqanet dhe pikat e tregimit fizik. Le ta fokusojmë sot çështën pak tek institucionale dhe sipari tek ndërgjegjësimi për qytetarët. Po janë të ndërlidhura se konsumatori, unë edhe ju nuk e shohim, nuk e dimë nëse një domate ka pesticide mbi norma. Më e thjeshtë jam. Absolutisht jo. Kjo është Nerta. Çfarë duhet kënë parasysh? Do flas për sa i përket kozmetikës, se për këtë gjë kam dhe më shumë kompetenca, duke marrë parasysh se një kimikat të përtorën për 8 sekonda në lëkurën tonë, ja vlen që kur blen online, të bazojnë të këto që ta dhe zoti Sokoli, të kenë një pik, një numër telefoni, një email, një adres, një NIP të faqe atyre online, pra për të blerë online, unë jam pro kësa i gjeje duke qenë sa dhe vetë punoj shumë orë dhe nuk mundem që të shkojnë në të gjitha dyqanet. Pra të kërkojnë ndoshta raportin e sigurisë të produktit, një analizë, ta shikojnë që është bio, pra të gjitha këto që ne folëm do të ishte shumë mirë. Mund t'i vendosën në dispozicion, kujdo konsumatori në rast se faqja i disponon dhe është e rregullt. I vëmendshëm që të shkojnë në faqen e duhur. Po, nuk i kushton diçka që të kërkoj një mesazh ato që i duhen. Patjetër. Me një fjali do thosha të paktën për pjesën ushqimore, mos konsumojmë gjëra të përpunuara, të procesuara, mos konsumojmë asgjë, mos i fusim organizmit tonë asgjë që përmbajnë ingredientë që ne nuk i lexojmë dot. Po. Nuk arrim dot ti shqiptojmë.
sepse janë të mbushur me kimikate, kështu që gjithmonë fruta, zerzavate, mish, peshk, gjëra që janë sa më duhet të nisë nga brenda, nga ushqimi që konsumojmë. Po. Të më lejoni edhe shumë shkurt se e di që koha televizive është shumë e çmueshme. Po. Para pak kohësh, Ministria e Shëndetësisë e Italisë bllokoi një numër shumë të madh, një sasi, ato janë me bustina, në fakt ardhur nga Turqia, që është mjalt për potencë seksuale për meshkujt. Kemi dëgjuar shpesh që përmend disa herë sepse është vërtet rrezik. Jo, këtë dëgjova, po skuptova mjalt, po mjalt për potencë seksuale. Ai në vetvete s'ka lidhje fare me mjaltin, shitet masivisht online edhe në Kosovë, në Shqipëri. Po. Dhe unë e bëj edhe si thirrje për njerëzit të kujdesim sepse të rrezikon shëndetin. Ai mjalt ka përbërës, po, ka përbërës lëndën aktive, pikërisht këtë do të ka përbërës lëndën aktive të Viagrës. E një njëri që nuk di si e ka tensionin tjera e tjera, dhe e përdora, e përfundon pas taj... Përfundon e theme batuta, pas taj nuk e varrosa së familja se vdes në hotel. Shtu që... E një ta gjë vlen edhe për qaj për dopsim. Po të futen e online, ka qaj për dopsim, dhe sa shumë e blejnë, dhe sa shumë presin me të vërtet mrekullit e qajt për dopsim, kur aty së vërtesh pasar formulat kimike të tyre, janë gjithmonë kështu që ka luhatjen tension në problematika shëndetësore. Ju falenderojmë shumë për gjithë analizën që bët për këtë argument. Ishte një biset me shumë interes. Rikëtemi pas pak të dashur miq, do të shkojmë me reklama, kemi një tjetër personazh për t'ju prezantuar në vazhdim.